kritike, me cilën ndeshet sot familja shqiptare, sidomos nënat shqiptare, për edhe vetë fëmijët, në gjithë procesin e tyre, sidomos të mirëritjes, të edukimit, për shkak të politikave, tërësisht të neglizhente, për të drejtat e fëmijëve dhe për të garantuar këto drejta sipas gjithë konventave ku vendi ynë aderon dhe i takon një vend evropian. Të gjithë jemi dëshmitar se në Tiranë, në mënyrë të veçantë, në Durrës, po dhe qytete të tjera të rëndësishme, kemi zona jashtëzakonisht të mbipopulluara, ku mungojnë kopshtet dhe çerdhet, apo ku prindërve ju duhet të humbasin një kohë të jashtëzakonshme për të çuar fëmijët në çerdhen apo në kopshtin më të afërt. Ndaj, në pesë prioritetet e Partisë së Lirisë, në mbështetje sidomos të nënave dhe të familjeve, ne kemi prioritet shumë të rëndësishëm, trefishimin e numrit të çerdheve dhe kopshteve publike në qendrat kryesore, në mënyrë që të mos kemi më grupe me 40 e 50 fëmijë dhe ku kujdesi dhe vëmendja ndaj secilit të tyre të bëhet jo si sot, ku për shkak të mbingarkesës është fiktive, por të bëhet sa më e dedikuar dhe efektive. Po kështu, ne do të mbështesim familjet e reja, duke ofruar mundësinë që fëmijët e tyre të jenë të sigurt dhe të qetë në kopshtin e çerdhe, ndërkohë që të dy prindërit punojnë. Dhe për këtë, në programin ton, është zgjatja e orarit të çerdheve dhe të kopshteve, dhe ekosisht edhe shtimi i personelit mbështetës dhe të edukatorve. Njëkohësisht për mirëritjen e fëmijëve, nevojitet rritje sigurisë dhe cilësisë ushqimit në çerdhe e kopshtëve, që të mos kemi ngjarje të rënda, siç edhe kanë ndodhur ato të helmimeve. Dhe ekosisht një kontroll rigoroz të cilësisë ushqimeve në mënyrën më të përgjeshme. Nga ana tjetër, kemi nevojë të mbështesim dhe nxisim nënat e reja për të guxuar që të lindin më shumë fëmijë, duke ju ofruar infrastruktura më të mira dhe efektive mbështetëse, duke rritur numrin e konsultoreve dhe të qendrave shëndetësore, ku Tirana është rasti më ekzemplar, ku edhe pse popullësia është shumë fishuar, këto qendra janë paksuar. Por nuk është vetëm Tirana, është Durrësi, zonat e mbipopulluara të Durrësit edhe disa qytete të tjera kryesore të vendit. Pashtu mbështetja e grave dhe vajzave si pjesë selbësore e familjes nëpërmjet fuqizimit të tyre ekonomik, politik e shoqëror brenda dhe jashtë familjes, luftës kundër dhunës ndaj tyre, dedikimit të programit veçanta për nxitjen e startupeve nga vajzat e gratë, mbështetje së veçantë të grave kryefamiliare, rritjes dhe forcimit të ndihmës ekonomike për gruan kryefamiliare dhe për të porsalindurit, rritjes së ndihmës sociale për fëmijët në familje me prindër të divorcuar, arsim më cilësor dhe ekonomi më e qëndrueshme, për gjithë këto shtresa janë disa nga prioritetet kryesore të Partisë Lirisë në kuadër të pesë prioriteteve të saj dhe të qëllimit të saj madhor për 4 milion shqiptar plus. Për këtë arsye, ne do të realizojmë politika konkrete si Parti e Lirisë për politika fiskale në mbështetje të familjes, të nënave dhe të fëmijëve. Pagat për nënat në masën 70-100% të pagës për 2 vitet pas lindjes. Do të trefishohet bonusi i bebes, për nënat me 2 dhe më shumë fëmijë ulje taksash në paga dhe të ardhura, kredi për çiftet e reja 20.000 euro ku interesat do t'i paguajë shteti, ofrimi shtëpive për çiftet e reja si pas modelit hungarez, krijimi i fondit banesave për çiftet e reja, blerje me kosto e banesave të pashitura. Kredi për blerje shtëpie me interes të subvencionuar dhe zbritje kredis me 3.000 euro për fëmijën e parë, 6.000 euro për fëmijën e dytë dhe 10.000 euro për fëmijën e tretë dhe kështu në mënyrë progresive. Mbështetja falas me ushqimin dhe suplementet ushqimore domosdoshme për gratë shtatzënat familjeve në gjendje varfërie e papunësie gjatë shtatzënisë dhe deri në një vit pas lindjes së fëmijës.
reduktim i vdekshmërisë foshnjore dhe nënave në lindje, duke përmirësuar kujdesin për nënën dhe fëmijën. Garantimi nga shteti punësimit të grave shtatzëna për të mundësuar të ardhet domosdoshme për përballimin e një shtatzënie të sigurt dhe të shëndetshme. Garantimi nga shteti falas i ushqimeve dhe suplementeve ushqimore deri në invit për fëmijët e lindur në familjet në varfëri dhe të papuna. Garantimi nga shteti falas i veshjeve dhe aksesorëve pediatrik për një periudhë një vjeçare për fëmijët e lindur në familjet në varfëri dhe të papuna. Mbulimi plot falas i gjithë banave përfshirë dhe ato që nuk janë pjesë e listës së banave të rimbursueshme për nënat dhe fëmijët e porsalindur për një periudhë një vjeçare. Pagesa e kujdestarëve gjatë shtatzënisë. Sigurimi detyrueshëm i jetës qerë dhe kopshte, shkolla e ambiente rekreative për çdo fëmijë. Sistemi i cateringut në kopshte, qerdhe dhe shkolla. Ulja e TVSH-s për produktet për fëmijët deri në 5 vjeç për veshje, ushqime, libra, lodra. Forcim i ndihmës ekonomike për gruan, kryefamiliare dhe për të porsalindurit. Nisur nga përqindja e lartë që ka konsumi ushqimeve bazë në familjen shqiptare për shkak të varfërisë të çmimeve, Partia e Lirisë do të garantojë rimbursimin deri në 5% të shumës së shpenzuar për ushqimet bazë, ushqimet e shportës sipas faturave të blerjes. Do krijohet shporta e bebes me ushqimet bazë dhe artikuj të higjienës për të cilat do të bëhet rimbursimi deri në 10% sipas faturave të blerjes. Do të vendoset sigurimi i detyrueshëm i jetës në të gjitha ambientet parashkollore, shkollore, rekreative, sportive për fëmijët e moshës deri në 18 vjeç. Po kështu një program të veçantë kemi për fëmijët me prindër të divorcuar, ku prioritet me rritja e ndihmës sociale për fëmijët në familje me prindër të divorcuar. Një program i veçantë për fëmijët jetim, të cilët do të përfitojnë lehtësime në të gjitha procedurat e rimbursimit të teksteve shkollore në të gjitha ciklet, sepse vështirësitë financiare detyrojnë çdo vit një numër të madh fëmijësh jetim që të braktisin bankat e shkollës. Fëmijët jetim do të kenë mbështetjen e qëndrueshme në përfitimin e bursave që akordohen çdo vit shkollor. Është një imperativ i kohës realizimi i strategjisë kombëtare për ndërtimin e politikave sociale që synojnë mbrojtjen, mbështetjen dhe fuqizimin e familjeve në nevojë që rrisin fëmijët jetim. Sot në Shqipëri ka rreth 31.000 fëmijë jetim që jetojnë në komunitet larg vëmendjes së pushtetit vendor dhe të atij qendror, që mbështeten me një asistencë tepër qesharake që s'mund të quhet as lëmosh me vetëm $20 në muaj. Ndërkohë, strategjia jonë kombëtare do të garantojë integrimin e fëmijëve jetim përmes një kuadri të fuqishëm dhe efektiv ligjor që do të garantojë atyre të gjitha të drejtat më bazike. Një vëmendje e veçantë nga Partia e Lirisë do të jetë për fëmijët jetim të policëve dhe të ushtarakëve të rënë në krye të detyrës. Fëmijët jetim të policëve dhe ushtarakëve të rënë në krye të detyrës, por edhe për fëmijët jetim nga komuniteti rom, fëmijët jetim social dhe biologjik, ata për shkak të gjakmarrjes. Do të jenë grupe prioritare të mbështetjes ekonomike nga shteti në drejtim të arsimimit, mbështetjes financiare, të dhënies bursave, të garantimit të strehimit dhe ikosisht edhe të punësimit të tyre, përmes një bashkëpunimi me entet shtetërore dhe ato private, derisa të arrijnë në fazën e pavarësimit të tyre për të integruar në komunitet në mënyrën më dinjitoze. Një prioritet i veçantë i Partisë Lirisë për fëmijët dhe të rinjtë do të jetë sporti. Ne angazhohemi për ndërtuar kudo fusha sportive, publike, pa pagesë në çdo komunitet, duke i mbështetur direkt fëmijët, por edhe familjet e tyre, për ushtrimin e aktiviteteve sportive nga fëmijët e tyre. Po kështu, edhe në fushat sportive private, fëmijët dhe nxënësit do të paguajnë gjysmën çmimi në çdo ambient sportiv dhe gjysmën tjetër do ta paguajë shteti. Në kushtet e asgjësimit të qëllimshëm, të hapësirave të gjelbërta dhe sidomos të terreneve sportive në Tiranë, në Durrës, në Vlorë e në shumë kryeqendra të tjera të Shqipërisë, vetëm për qëllime të ndërtimit të shfrenuar dhe të betonizimit, kur palestrat kanë mbetur ndër të vetmet zgjidhje për të ushtruar me qëllim mbrojtjen e shëndetit, Partia e Lirisë do ketë një paketë speciale
për mbështetjen e gjithë atyre që kanë investuar për ndërtimin e palestrave dhe për mirëmbajtjen e tyre. Dhe shumë shpejt kjo paketë do të bëhet publike. Faleminderit, këto ishin disa nga angazhimet tona për sa i takon garantimit të drejtave të fëmijëve në Republikën e Shqipërisë.